Kampionati Europian i futbolit ka shtyr festën e madhe të socialistëve për 25 vjetorin e datën 12 korrik, por degët e kse force në rrethe, po zhvilloj një sëri aktivitetesh në kuadër të këti për vjetori. Dega me e madhe, ajo e Tiranës, umblot në muzeun historik, në një ceremoni të organizuar nga Semir Tahiri, i cili u cilësua nga tëftuarit si kryetarin e detyri Parti Socialiste së Tiranës. Në zgjedit për dretuesit e rritë strukturave, Tirana ka zgjedhur krerët e njësive administrative, por kryesia e Parti Socialiste nuk ka përcaktuar ende se si do të veprohet me kryetarin e Tiranës. Thirrja e Semir Tahirit ishte për shtimin e radhëve të socialistëve. Jemi në një moment historik për të përcaktuar mënyrën se si do ecim përpara, një moment historik për vendin dhe për shoqërinë. Reforma e sistemit të drejtësisë është çelësi, është guri i themelit për të bërë atë që duhet për Shqipërinë e të ardhmes, për shqiptarët e të nesërmes, për fëmijët tanë. Ndaj ne kemi bërë një punë shkëlqyer, Fatmiri, ekipi i tij me ekspertët kanë bërë një punë shkëlqyer për të arritur deri më sot. Po ajo që duhet është të bëhemi bashkë me shqiptarët. Partia Socialiste ishte me 5000 anëtar, sot është me mbi 18000 anëtar. Po ky është vetëm një hap. Akoma më shumë duhet bëjmë për të trokitur në çdo derë, për të folur me çdo qytetar, për të biseduar me të gjithë ata që kanë një mundësi për të bërë bashkë me ne, për të çuar përpara reformën drejtësi, për të çuar përpara reformat që ka nisur qeveria jonë dhe për të ndërtuar një Shqipëri më të mirë dhe më të drejtë për fëmijët tanë, Shqipërinë e gjeneratës tjetër. Ndërsa kreu i grupit Parti Socialiste Gramoz Ruçi bëri thirrje për ringritje të socialistëve. Kjo shkoha dhe moment që na duhet një frymë tjetër. Na duhet një organizim tjetër. Na duhet një veprim tjetër politik. Dhe ne socialistët do dimë si që kemi ditur që të ringrihemi në 92-shin për 5 muaj, në 94-n për 2 vjet, në 2007-n për 3 vjet tjera pas 94-s, e kështu me radhë. Prandaj në këtë 25 vjetor të nderuar të zgjedhur të ri në kryet e organizatave socialiste, të mobilizojmë energjitë tona për të rritur, forcuar dhe konsoliduar këtë frymë, këtë solidaritet socialiste. Synimi i Partisë Socialiste është deri në festën e 25 vjetorit të numëroj 150.000 anëtar.